baterit janë një instrument i praneshëm në thuajse të gjitha zhanret e muzikës. Tingulli i saj i shton ngjyrë ritmit të çdo muzike. Në Kosovë, një kontribut të madh në aftësimin e pasionantëve të këtij instrumenti, po e jep tani një kohë shkolla profesionale Tony Drum Studio. Pjesë e shkollës janë shumë të rinj, djem e vajza, nga mosha 10 vjeçare deri në 22 vjeç. Sukseset e tyre po tregohen edhe jashtë Kosovës, për çka është shumë krenar edhe themeluesi i kësaj shkolle, bateristi Faton Aliu. Shumë knatësi e madhe është, që shumë e thonë, sikur një lule, të marrë një shambë një lule, kur ti e mbjellë, edhe e shetë që ajo po lullë zënë, zë të ditë, adin. Është produkti joti, thjeshtë, është shumë mirë nina, me siguri edhe për qëta e duhu këtë punë. Se në është ta dikush që nuk i shkanë, edhe së është mundu heqë, a une punëla që e një vetën mirë, kur të shatë të performu, e kom vazhdu, edhe që shme thonë, me një farë njëre ju mbind, që e mëj me qenë, si më dhanë si mirë, edhe tashmo e kom dëshmu. Tony Drum Studio në formatin e vetë, si pas Aliut, është para a këti loji në Kosovë, dërsa tani është zgjeruar edhe në Shqipëri. Kanë fillu në Facebook, në për rjetët sociale normal, më më shkru se a është e mundën edhe në Tiran me post këtë loj shkolle. Edhe u binda, aty lindi ideja që me bëhe dhe Tony Drum Studio 2 në Tiran. Vendimin e asistentit tim, se asistenti imi është bateristi i këngëtarës të madhe, Aurelia Gaqës. Ai, do me thonë, më përfaqëson në Tiran. Unë vetëm 2 herë në javë shkoj. Studenti më i ri i kësaj shkolle është Malsor Morina. Ai është vetëm 10 vjeçar, ndërsa është gati më i angazhuari aty. Punoj mas pak të një orë dy, që shme thonë është të rëj, ama kështu këtë vite prufa, u më shenë më ushu 4-5 minuta, u më shenë me vodë ritma tjerë, edhe mi e disa detyra për me bo, edhe unë e ju shtrejt e shpia. Ndërko, Adison Ajeti, student tjetër në këtë shkollë, kujton se si kur erdhe në këtë shkollë, nuk kishte asnjë huritë më bazike për baterit. Por tani kanë ndryshuar gjërat. Këtu kërë ku morë për herët porë, ashtu konë, s'kom ditë kur gja, pëtë e në kom su kete, fatur në alë shumë i lumë tërë. Shihet që tashmë Tony Drum Studio, duke qene para e këti lojë në Kosovë, e pret një rrugë gjatë për afirmimin e të rinjve që e duan këtë instrumentë.